Kjo ky është pra, që do të vaksinohen. Dhe vaksinimi po do të heci dhe ka portesë më rritë më të shpejtë dhe duke ha duke shtuar atë dozën. Kjo tregon që pra po funksionon plan i vaksinimit. Okay. Kurse për sa i përket pastaj këto çështjeve të politikës, nuk e di që ai ç'do bëj ky Gjuri se tha që do mirë të masa i për vaksinimin, do mirë të gjitha këto gjërë, shtetë në vazë, nuk ka asë një plan, asë gjë, por dhe i Ilir Meta, që ka dalë jetë në atë, me, nuk i di, ka gjithë sfata për për e duar, sepse duan duar, dhe çdo gjë tani në qofë se ka ndo një ankesë, ju lutemi duhet me shku të e i presidente dhe ju po patët mundësi, me në dha një numër telefonit presidente, në qofë se kemi me punë me policinë, sa të vi a i presidenti dhe ta shpëtojnë nga policia, sepse kështu funksionon shteti. Ku funksionon shteti, ku Luciana Boqi, një politikan, ishtë deputet, fillon, gjithë, më thënë, ose marin pedagogët, së po dhe me emrën, që është për këndeva, një gjurë, këtë kaj që rrujër që nuk një takon në atit, pedagogët të flasin të ju, sepse a i dokon një brezë, dokon studentat, dhe përdor një gjurë shumë të rëndë, që unë nuk për e përmen, qëfa nuk i këtë akri ministrë, pra, këtu është e keqja të këne, pra, televizionet, dhe mu, është punë e juaj, duhet të marrë masën, me këtë gjurë duhet në ndëpresi, të gjurë okay. Shpeta përdor në këtër vënd, jo këtu në Shqipëri.